بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dje folëm i qik për shkronjat zjatëse, për shenjat zjatëse. Këto për i përsërisim përsëri për dalke mësimi i tjetër. Tham, kena njërën për zjatjeve që është zjatje, dhe më thonë, e detyrushme, e cila dhe e kaloj natyrshme. Nëse natyrshme ishte dy kotham neve, kalu, hile, kaq, këtë neve do e kena mës pakti 4 kohë, 4 derin 5. Dhe thamë, shenje e saj kush është? Është viza e lakume. Mbi shkronjën zjatëse. Mbi shkronjën zjatëse. Në rastin konkret, kush është shkronjën zjatëse? Është elifi. Elifi, zjatë fethan. Nëse ishte shkurt, gjë. Gjatë, gja. Bas kësaj herdi, hemzeja, atëre 4 kohë, gja e, gja e. Dhe kjo mund vi në një fjalë ose në dy fjalë. Mund vi në një fjalë ose në dy fjalë. Themi, gja e, esema u. Pra kena shkojnë zjatëse dhe hemze. Vjen hemë, vjen elifi, wawi edhe jëja. Shumë bugur. Kalu in, kalu in, pra zjatët, jo vetëm kalu, jo dy kohë, themi katër, kalu in, gjdo lakim e ka katër kohë, po, gjdo lakim, katër e sipër, gjdo lakim, mirë po, janë disa marifete për shembull që ndryshon, dhe më thonë, ajo të ka dhonë ty maksimalen, po mund të bosh edhe dy, si në shembullin më poshtë. Shife, është kjo jëja që është shenjë zjatëse, jo pjesë për bërse e fjales, shko nga dyshja dheri ke kaqja, kaqja është më mira. Ta bosh si gjitha këto. Themi, bihi edhe, bihi edhe, sepse është fjallë, dhe, dheja, edhe, shumë bugur. Walehu uht, walehu uht. Këtu kemi i diçka. Asi gjithmon duhet nda shkronja zjatëse me zanoren, me hemzen. Se dikushi e shqiptoj një, ose e nda, thot gja e. Jo, kjo është gabim. Kjo është një fjalë. Gja e. Esema u. Jo, esema pastaj u. Jo me nda, është një tingull, sepse është një fjalë. Gja e, esema u. Kurse këtu, nëse dhe zjasim, dhe bashkëm bashk me këtë. Kalu in, jo, kalu in. Jo me nda fjalët nga njona tjetra, sepse kjo nuk u zjatë vetëm për shkak të kësaj. Nëse ti do ndalosh, ajo nuk zjatët aq. Zjatët normale. Mos me ndërprej leximin, me qenë leximi i rrjetshëm. Nëse nuk ta kap goja, nuk ta kap, nëse goja nuk ta kap, atëherë çfarë? Për shembull, e stërvit veten para, kalu in, pastaj kalu in, edhe vazhdo fjalët më mrapa. Po jo ta zgjasësh 4 kohë dhe ndalosh, pastaj kapësh fjalën tjetër. Rrjetshmëria në leximin. Edhe këtu e njëjta gjë. Nuk themi bihi edha, jo, bihi edha me nda. Atë edhe tjetë leximi i rrjetshëm. Po si ka me këto me gjatë shkotu në shumë? Për shemë. Bihi edha. Ure këtu po, po kundrushen aty. Kundrushen aty. Tashti ne dhe do morim atë 6-qen. Këtu janë 4-5. 4-5. Në regull, kurse këtu, do e morim atë punën asaj, që është më i gjatë. Për shembull, gja e, 4. Në regull, gja e,
5. Në rregull, do vim ke kjo, ke surja Fatiha, e kena më gjatë. Këtë, edhe kjo, po e njëta, walahu uht, walahu uht. Po e rrjedhshme, pa i nda fjalët nga njona tjetra. Tani, këtu kemi shkronjën zjatëse, elifin zjatës, do, mirë po pasaj kemi shedde. Basaj, qëfar kemi? Kemi shedde. Pra ndaj, këtu është e detyrushme e zjatë e gjashtë kohë. është e detyrushme. Dhe, po, kur shëqërot me shedde gjithmonë, po, shife, kemi shkronjë zjatëse, shedde. Shkronjë zjatëse, shedde. Kjo është gjithmonë në gjdo fjalë, nuk ka fjalë ndryshe. Këtu, gabimi që ndodhë për herë, është se thonë këtë veç, këtë veç. Nuk e lidhin dadin me lamin. Për shembull thon walad da lin da lin. Po kjo shedde ja ku iku? U zhduk. Prandaj do kapet ti e zjatë kët, po në fund fare do kapësh lamin. Do të thon kape lamin, shife? Walad da da pasaj lin. Do më thonë, do kapaj lami, pastaj lin. Po, do e kapa, lin pastaj. Do kapet ky lami, pa tjetër duhet kap. Nëse thuti do lin, gabim. Hiku, doli fjala nga kuptimi saj. Nuk e ka kuptimi? Jo. Ha? Wale do lin, do Dal, si puna magneti që e thithë, fëp! Ajo që shumë bukur. Shef sa mirë tani? Kjo ishte. Kapja, edhe këtu. E zjatë han, do kapësh gjën. Hajj, hajjjeke. Hajjjeke. Kape, hajj, hajjjeke. E lidhi, shife, shife, e di si është kjo? Është si puna asaj. Opa, afra, magnetin, dhe isa, e thith, edhe tu, e zjatë, dhe isa ta kapësh gjën. Ha, gjeke. Ajo që, ka, fetel linas, për shemë. Në regull, këtu kemi vetëm këtë fjalë në Kur'an të përmend me dy herë kesurja Yunus. Këtu e kemi të veçantë. Shife, kemi shenën, shenjën zjatëse, vizën e lakume, edhe do zjatë gjashtë kohë. Po nuk kemi shedde, kemi vetëm sukun. Ane, kjo është ane. Ane, kjo është vetëm një fjalë e përmend me dy herë. Surja Yunus. Ha? Qartë, kjo nuk ka shedde, pa ma kap këtë anë. Kjo është më e lehtë, pa ma vetëm dy fjalë është. Sëpse kena, ama kjo pa tjetër duhet shedeja është kryesore. Duhet pa tjetër shedeja. Wala dhalin hajjeke. Hajjeke. Sepse ndryshe, ha gjeke, ja, është tjetër. Ha gjeke është kuptim tjetër. Do më thonë, ndryshen kuptimet e fjalëve. Kurse këtu, alane, po të ndajmë, këtë lënë, me, jo alane, ha? Jo alane. Ma e lënë, ka pe lënë, ndaje me hemzën. Theksimi mirë, po këtu është më i gjatë. Për shemot, kur kemi, theksi logjik që quhet. Po, theksi logjik ndikon. Ndoshta ndajherë inshallah do marrim kur tula na me lexu Kur'an, do të marrim për shembull ndryshimin e fjalëve sipas theksit. Nëse një fjalë për shembull thuhet a nuk, tjetra me shpjegim tjetër dhimbje. Ëh? Si për ari. Ari, Florini,
ari, kafsha. Në rregull, dy kuptime të kundërta, aty ku vunë theksin. Edhe në arabisht ndodh kjo. Ha? Po, vetëm theksi, shumë bukur. E mbaron, kjo është zjatje detyrueshme. Këtu s'ka, kjo gjashtë e detyrueshme. Sa? Gjashtë me detyrim. Kjo. Kjo që është, do më thonë, me shedden ose me këtë sukunin. Kurse kjo? Opcionale. 4-5. Në regull? Shumë bukur. Tani kemi gërmat. Gërmat e fillimit të sureve. Gërmat e fillimit të sureve. Gjithmonë, kur shikojmë gërmën, e cila ka këtë elifin, kështu, ky elifi është i barabart me dy kohë. Ky, do më thonë, ta heqim, ta fshim këtë, që ta shpjegojmë një qikë ma mirë. Gjithmonë, kur kemi, për shembull, shkronja, ka elifin kështu, vogël, kjo është dykohëshe. Ha! Po, jo, ky, elifi vogël. Shife, elifi sipër, varas, dy kohë. Pse? Sepse, emrin gërma, kur shkruhet, shkruhet në këtë formë. Ha! Është dy kohëshe. Shife, ha! Jëja, për shembull, shife, e kena? Si shkruhet? Ja! Dy koshe. Ja. Në regull, iku kjo. Prandaj, në Kur'an, e kena në këtë formë. Ha, ja, kjo. Edhe janë hajun të hur 5 gërma të tila, që zjatën dy ko. Shumë mirë. Pastaj vinë gërma që kanë vijës të lakume. Përveç shkronjës ajin, shkronja ajin, kur e shkrujmë neve, një sekund. Shikojni këtu. Ajnin, si e shkruajmë neve? Shifa si shkruhet? Kjo shkruhet në këtë formë. Në regull? Ajnun. Ajnë, e ndalim me, si kur po ndalim, sepse e kena pik, e themi kësho. A tham neve që kur jeja, ka sukun dhe për para ka fetha, ishte aji i but, Kurejsh, Kurejsh, qëfar tham? Zjatet 2, ose 4, ose 6. Në regull, ajnë, ajin. Në regull, ja dhe 2, 4 ose 6, opcionale, vetëm kjo gërmë. Pse? Sepse shife kur e shkruajmë emrin, si e ka gërmë? Ajin. Prandaj, është kjo jeja, kjo jeja, ajnedi i butë që thamë neve, zjaci i butë, Kurejsh. E mani men që thamë dje? Kurejsh, është e njëta regull, njëti regull. Kurse gërmat e tjera që kanë vizë të gjatë, marim për shembull mimin. E kemi? Ja ku është mëja. Baras, si e shkrujmë neve, e shkrujmë kështu. E shkrujmë? Ha? Mim. E dhej me sukun, se, po e dhej me sukun, ajo ka mimun, po e dhej me sukun, sepse ne po ndalen. Shife? Mim. Në regullë? Ndalimi që morëm neve në fundin e fjalës. Në fundin e fjalës, kërsa, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Apo jo, shumë bukur. Mirë po, duke qenë se këto janë gërma, duke qenë se këta janë gërma, këtu është e detyrueshme zjatja 6 kohë. Gërmat, këtu e kanë të detyrueshme zjatjen 6 kohë. Atëherë e themi, prandaj ke shkronjë zjatëse, këtu, e kemi në këtë formë. Mim. Prandaj themi Elif Lam Mim. Lam. Sa mëja me mën, çfarë bën? Ajo që ishte kur puqet mëja me mën.
Çfarë bëshim ne? I bashkoshim? Edhe zjasim. Zjasim, po. Prandaj themi Elif Lam Mim. Gjashtë kohë. Lami gjashtë, mimi gjashtë. Pra gjithmonë kështë dëgërm, si e ka emrin kjo? Mim. Gjashtë kohë. Si e ka emrin kjo? Sin. Ha? E shkrujmë kështu. Shife? Sin. Zjate. Gjashtë kohë. Dhe para, jasin. Po, jasin. Dhe, gjashtë. Tu. Nun. Gjashtë kohë. Kaf. Ha? Gjashtë kohë. Këtu. Këtham kjo opsimale. Dy, katër ose gjashtë. A masini me kafin? Nga gjashtë. Kjo është, shife, nëja. Kur mas nëz vjen kafi, qëfar boshim neve? A nuk e mqefni? A jo mqefja? Edhe themi. Ajn. Kur nëja vjen mas nës me sukun, kur vjen sini, qar boshim ne? Ajo më qefja. Në regull, ajo më qefja. Edhe këtu, zëri hundor. Edhe këtu e zbatojmë. Ajn, sin, kas. Kjo dy, gjasht, gjasht. Bashk me atë, fshehjen që kishin mes. Kët, pa tjetër. Ajn, sin, kaf. Ka një më të dishë të bukë. Është edhe ajo tjetra, ja ta shkrujmë. Ja ta shkrujmë edhe atë tjetërën. Besoj se jemi qartë, janë, do më thonë. Këtu neve, në ndihmon, ke abetarja, ke faqja parë, po, mashallah. Ke faqja e parë abetares, qëfar kemi? Kemi gërmat. Kemi gërmat me emrin e tyne. Për shembull, Elif. Ba, shife? Dy koshe. Ba. Ta. Ta. Shikoni këtu? Gjim. Gjëja. Gjim. Ha? Ha. Pastaj dëja? Dal. Më gjatë. Shife? Pra kemi gërma me dy, gërma me tre. Kur janë me tre, sim, së, jë, nun. Zjatët gjash koshe. Pra ndaj, ajo, do më thonë, ajo tabela, neve në ndihmon ke emrat e gërmave, do më thonë, sa ato që janë shkurt, i kena aty. Do më thonë, to, shqiptimin e këtyn e gërmave, kthehemi ke tabela. Tabela gërmave dhe i kemi parasysh. Ajo që është e shkurtër, fa, ha, ha, do më thonë dy koshe, ja, dy koshe. Kurse tjerat, gjasht përveç elifit, elifi është i shkurtër, elif. Sëpse s'ka shkrojnë zjace. Po, kemi këtë tjetërën, ha, shife? Kaf, hëja, ha, ja, shkronja ajn, jo, prit, sa ajni, ha, shkronja ajn, dhe sad. Kesurja, fillimi i surës Merjem. Fillimi i surës Merjem. Shife, kafi e gjatë. Kaf. Hëja, dyshe. Ha. Jëja, dyshe. Ja. Ajni, dy, katër, se ajn. Bravo. Nëja, shqiptohet e trash, sepse kemi tingulli hëndor, kemi sadin këtu. Dhe themi, 6, 2, 2, kjo është opsimale, kjo 6 e detyrushme. Në regull, e kë e bëjmë 2, 4, 6 këtë. Ha? Kaf, ha, ja, ajon, sadë. Shive, dëja e fundit, kumbuse, sadë. Qartë, kjo është më gjata, që është kësurja Merjem. Edhe vetë si leximi i surës është i ëmbël, shumë i ëmbël.
Këto janë përsa i përket shenjave dhe zjatuzve. Inshallah mund të na ketë ngel neve një ose dy mësime. Në të gjuhit, do më thonë, do marim edhe fjalë të veçanta, që lexohen, kanë lexim të veçantë në Kur'an, do më thonë, inshallah ma ato do e mbyllim, pastaj ka gjona akoma më shumë specifike, por nuk është koha e tyne. Do më thonë, besoj se kjo është mëse e mjaftueshme, Allahu ju a shpërbleft. Allahu të shpërbleft.